Pas një jave me shumë rreshje të shiut në Kosovë dhe në Ferizaj, gjatë kësaj jave pritet që të ketë përmirësim të kushteve atmosferike krahas periudhës së vitit në të cilën po ndodhemi. Besim Aliu, meteorolog në stacionin hidrometeorologjik të Ferizaj, pohon se do të ketë edhe një ngritje të temperaturave gjatë javës. Po, kjo javë do tjetë me pak rreshje. Temperaturat minimale kanë lëvizur nga 15-16 gradë Celsius, kurse maksimalet e ditës do të lëvizin nga 26 deri në 28 gradë Celsius. Gjatë gjithë javës, maksimale do të lëvizin nga 27 deri në 32 gradë Celsius. Rreshje shiu do të kemë pak se javën që lëm pak, pas, kryesisht në për territore të caktuara, për shkak të vranësirave konvektive të cilat mund të shkaktohen nga avullimet gjatë ditës. Do të ketë eje kryesisht nga jug perëndime dhe veri lindja, shpejtësia maksimale së cilës mund të arrijë nga 1 deri në 9 metra për sekond. Lagësia relative me nxehtësi ishte 98%, gjatë ditës do të zbresë diku në 30-35%, kurse dukshmëria horizontale është mbi 10 km. Në orët e para ke shumë mjegull, që kemi mësuar kemi mjegull në këtë muaj në gusht, por që kjo mjegull është krijuar si pasojë rreshjeve që ishin dhe është quajtur mjegull e radiacionit ose rrezatimi toksor. Rreshje përgjithsisht do të ketë më pak thash se javën tjetër, por që temperaturat do të jenë më të larta se javën që lam pas. Edhe rrezet diele do të kenë më shumë se javën që lam pas. Meteorologët flasin për sasi të madhe të shiut e cila ra në Ferizaj dhe në Podujë, ndërsa japin edhe shpjegime të tjera lidhur me këtë ndikim atmosferik. Po, më shumë të ka pasur në Podujë dhe në Ferizaj, kurse më pak të ka pasur në Gjako. Përgjithsisht rrafshi i Dugagjinit ka pasur më pak rreshje se sa rrafshi i Kosovës. Ne jemi mësuar të kemi rreshje më shumë në rrafshin Dugagjini, sepse statistika tregojnë se në Dugagjin gjithmonë kemi më shumë rreshje, por që kësa herë ka ndodhur e kundërta. Kjo është sigurisht pasojë e ndryshimeve klimatike. Rreshjet e shiut dhe sasia konsiderueshme thuhet se janë të nevojshme në komunën e Ferizaj për ngrumbullimin e sasive të ujit dhe kanë shkaktuar dëmet në disa mjedise, këto ditë kryesisht në fushën e bujqësisë.